Mas thirrjes bashkisë për me pastrua bregun e detit edhe ashtu, janë përgjigjë shumë shpejt edhe bizneset, me qëllim që ta majnë sa ma pastër territorin, edhe kjo është një gjë e mirë, besoj se do të jetë diçka e mirë të bashkëpunua dy palë bashkë, edhe thirrja që ka ba bashkia është një shumë të bizneset edhe kanë dalë dhe kanë punua sakt, kanë pastrua plazhin në mënyrë që njerëzit të jetë sa ma e pastër dhe sa ma shpejt. Të pastrohet sa ma mirë dhe sa ma shpejt këto metjet që ka lanë deti edhe me qëllim që të jetë një sezon sa ma i shpejt që të vinë njerëzit e ta shohin me atë synin që këtu është mahet pastër. Duhet me i falenderua bizneset sepse janë përgjigj thirrjes bashkisë për me kanë të gatshëm për me majtë sa ma pastër qysh herët që sepse sa ma shpejt që të fillojnë turizmi, aq ma të ardhuna ka, edhe njerëzit sa ma shumë që të fitojnë, aq ma shumë zhvillohen, aq ma shumë ka të ardhuna Velipoja, familjet e bizneseve të krejt zonës, dhe kështu që besoj se po bashkëpunum, edhe po e mirë kuptum, edhe biznesi, edhe bashkia, njëni tjetrin, besoj se ka me kanë një sezon i marë.